Vlanë gjo që akëna përbu. Do të morë makinën unë, do të qef. Jo, po një gjo mu më sërsu për plan, funcionon. Ka për ta hongër. Do të qef unë ty, do të lemi vrim të unë kokë, do të qesh i fatë njëri. Ty do të thosh, pa si gutë zoti që talësh me mund këtë lemë njëre. Ti e bullizu si numër një në këtë shpis. Nuk sa jetë artarin e bullizoj. Nuk dhez, nuk dhez. Po një gjo mu më sërdhez më burë. Ti do me bo butolla liqe ti përmenu në rastin artanit. Rastin artanit ka hik me kokë. Qa të i thush dhe ty? Jo, du të gjohë me fut qelën, diçka në rol, se qela e shtreson. Po jo më dhe që pun ka qela, o vla, unë po të flasë ty ta mund. Ama në gjohë, edhe pas taj mu reagoj lezime të tap tap, i tham, ti vet pe provok, i... O, Lale, morë makinën unë. Ti ke halë në flokve, dhe shka ke halë në lojës. Po jo më së zdu për makinë, hajde. O Lale, një gjohë këtu, është super plan, Ola, është super plan. Shqy që i themë, Ola, ka i orë më thotë mu du me shkatru fatë mirin. Shqy që i thashë unë, të morë makinën unë i thashë, të të qetë flokët, të të afusë që vup, edhe fatë mirin do qeshi, aaaaaa. E këtë ti thotë, si qeshti, pësi mbulli zonti mu kënjani. Po bje faj ty. Po jo, është lëj me paramenim, ja ku bëj me plan. Ja ku i kena kamerat, një, dy, tre. Jo, s'pranon, malu me një. Me gjë tjetër, po thëmë, s'ke... Gjë tjetër, që të i dhushti? Kot. S'po di për sot. Jo, se e kam bezdi. Ma në qedhë me imlen në gropa, këto i kam bezdi. O, vlat, e qedhë gjesi, ma se një të qëros komplet me. Po s'du t'jem qëros. Aha, ku pas ka ahullin ti. Po në gjë tjetër, hajtë se di kekë si loj, të loj planë është të të mbarojnë. Hajtë me ndonë në gjë tjetër. Ti dhe shka trosh Gjesi një shoku, bjeri Gjesi tjerë. O, atë kam shumë letë, i ke Gjesi një shoku. Shka trosh Gjesi një, se i bi unë fatë mirit. Po puna unë këtu, Lale. Qaj i bishti Fatmirin? Kaj di unë qaj i bion Fatmirin të po. Fatmirin e kom kësu të letë unë. Po jo më se mundë në mira bashka këndon, po Gjesi është shumë e letë. Po për një pa ta kam lënë t'yum. Fa jo më së zdo në Gjesi. A, e të i ly. A më se s'tjam lutë në herë për në i gjo, a më mi ly qik dzeza. Për qa t'kom lutë më? Për gjithë shka. Qa thuara? Pude. Pret, o kem, pret se si hupi, që ku i kam shtu? Pret që ku i kam marrë. Ku e jash? Që ka ndreqe? Ku e gëllon tosin që gëllon flukt? Se dhe në gaveti e gëtë direkt të provokim, mësë është në gjithë. I ke qelsat e burgu ti? Jo, si ma i qes. Merë qelsat e burgu? A thu i këtë runi këshu? Të futesht ti me Vlorën në burg. Këtë këtë tekst e ku kene i ma bet në seru me Vlorën. Ka për ti i këtë runi. Pat minet. Do reagoja i do bo. Qa kishe ti me Vlorën? Pse qa ke ti kene i gjotë të ditu shti që po të djekë ka i shumë? E shet, ta si si dhe i gudë. Pa i ti pa lali, jo dhe jam i met, po muna ashtë. Mi që ka respekt Albiona për ti po të besin e. E vojë. Veze? Po. Se ti s'pas ke për mund pra? Ty. Po ti e imi më shoku që pun ka mund këtë kundra me ti. Që ku ke hytë kom thonë hajtë e ke mund për s'ke dash. Prit, prit, se erdhe. Mori vezë. Mirë që avën? Dhe burë. Ja të zeza.
Ja më të zeza për ikë. Shabë. Po pëse s'porosit e boj më shok?